Përshëndetje, të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate. Ja të kemi sot për ju me një super ofertë, vendodhje, çmim, kat, organizim, gjithçka që ju kërkoni për të bërë tuaj një apartament me qira të organizimit 2+1 të ndodhur në katin e tretë, afër qendrave të qytetit të Korçës. Më ndiqni, të dashur miq, për ta parë nga afër dhe për të zbuluar dhe çmimin e këtij apartamenti. Të ndodhur brenda këtyre ambienteve 2+1 të pozicionuara në katin e tretë të këtij pallati, mund të shohim se ato janë të kompletuara dhe gati për banim në çdo moment që ju do të vendosni të merrni çelsat dhe të bëni gati kontratën e qiras. Një kontratë qiraje e cila do t'i përmbahet një çmimi prej vetëm 220.000 lek të vjetra në muaj, të dashur miq, të cilat sigurisht mund të jenë dhe të negociueshme. Por përveç këtij salloni, kemi gjithashtu të veçuar dhe kuzhinën. Një kuzhinë e gjitha e mobiluar, e arreduar dhe gati për përdorim, me të gjitha asetet e nevojshme të vendosura në të. Por nuk është vetëm kjo kuzhinë e cila do të jetë atje për t'ju shërbyer. Gjithashtu, ngjitur me të ndodhet dhe dhoma e gjumit. Një dhomë gjumi e madhe, e bollshme, me hapësira të cila do të krijojnë një komoditet gjatë jetës në këtë banesë, gjithashtu dhe me një dalje në balkonin e saj. Në funksion të kësaj banese është dhe tualeti. Një tualet i bollshëm me një dritare për të bërë ventilimin e tij natyral, gati për përdorim në çdo moment. Mos hezitoni ta bëni tuajën këtë njësi banimi 2+1 të kompletuar, të arreduar, të ndodhur në katin e tretë të këtij pallati, i cili ndodhet pranë qendrës sanitare të qytetit të Korçës, afër zonave të njohura si Trekëndshi dhe Shëtitore Fan Noli, me një çmim prej vetëm 220.000 lekë të vjetra, i cili sigurisht që do të ngelet i negociueshëm, pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Për një vizitë në pronë, ju mund të na telefononi në numrat tanë të telefonit 069 39 88 918 ose në numrin tjetër 069 78 96 222. Dhe mos harroni, pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt. Ju mirëpresim.